Mirdita, uneam Șchiponia, Șchiponia Dostei, e toj këtu një Itali ka 25 vjetë. Në vitin 98, duke bërë një kurs formimi, takova rastësisht një nga profesorët që ishte një sindikalist. Dhe nga një moment vendosa dhe unë që t'jap një kontribut në këtë organizatë të madhe, që quhet QGL, që ka më tepër se 5 milion persona të shkruar, dhe në këtë moment drejtohet nga një grua e rëndësishme që quhet Suzana Camusso. Në këtë moment unë punoj tek departamenti për të huaj në QGL në rajonin Roma e Lazio. Eksperienca ime më thot që duke jetuar në këtë organizat e duke bërë eksperienca të ndryshme, nga njëra unë personalisht jam rritur, kam pasur formime të tjera, kam pasur eksperiencë pune duke elaboruar dokumente të ndryshme, duke përgatitur plataforma për të drejtat e punëtorëve, për të drejtat e të huajve, kam marrë pjesë nëpër kongrese, nëpër asamble, të gjitha këto kam bërë që unë të rritem personalisht. Po gjithë kjo rritja ime nuk do kishte kuptim, që do të vija në punë për të tjerat. Për të bërë këta, mendoj që gjatë punës time, duke qënë që interesohem për këtë çështje kaq delikate, edhe mos në momentin që ne jemi duke jetuar këtu në Itali, ku kemi edhe pak racizëm. Drejtë uajve ka dhe shumë vetëmbrojtje. Nuk është e në duan ke shumë, pa më shëse në shqiptarët jemi më te, përse gjysë milioni këtu në Itali dhe jemi edhe ti integruar, dhe në këtë moment jemi duke dhanë dhe shumë kontribut në këtë vend. Po, mendoj që kjo organizat mund të ndihmojë akoma më tepër për të thjeshtuar këtë racizëm e ksenofobi që kemi në këtë moment. Ju përshëndes.